Pengesave në rrugët e udhëzimit, a për arsye se shumë njerëz bojnë gjynah. Edhe kur ta këshilloj thue, ke frikë Allah, po çka jam tu bo? Ti a po do me konë na melaqe? Çka jam tu bo? Pak gjynah je tu bo. Thot po normal se çdo njeri gabon. Po vlla i dashur musliman, në rregull, e kena parasysh, edhe gabon dhe pejgamberi s.a.s. na ka mësu dhe na ka tregu. Ai që gabon pa qëllim, Ai i cili gabon edhe ban tobe te Allahu, Allahu ja pranon pendimin. Amo ti am gabon edhe Allahu të falë si li. Bile bere vesh ku ka shku punë. Ban telefon njani m'pyt. Thot hoxhë kam një pyt. Urdhno. Thot kam bon zina me një vajzë. A më lejohet me martu mu? O ti filan. A e di shka je tu fol? Ti je tu fol për zina, ti je tu fol për një gjynah të madh. Ani de mos e ban qaq të madhe, se s'a konë vallaj qaq e madhe. Subhanallah, gjynahin e zvoglon, zvoglimi i gjynahit, a pengesë prej pengesave të udhëzimit, se ai i cili e zvoglon një sen, a ka mundësi me thonë, o Zot falma, po ai s'pe ban kurgjo, s'pe zen kurgjo, Për këtë arsye ka thonë Hilal ibn Sa'd, Hilal ibn Sa'd, thot mos e shiqo gjynahin që e ki bo, po shiqoje gjynah kujn e ki bo. Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye si ka mu mundësi mu pendu. Ai i cili gjynahin e zvoglon, Fudejl ibn Ijadi ka thonë, sa të zvoglohet gjynahi n'synin tan, Aq rritet gjynahi te Allahu, sa të rritet gjynahi n'synin tan, zvoglohet. Imam Ahmedi, në Kitabu Zuhd dhe Ebu Nuajmi el-Hilje, transmeton dhe thot për këtë zinxhirin të këtij hadithi se është i vërtet mirëpo meukuf, ato që mirren me hadith e din çka do me thonë meukuf, e me rëndësi është se a pejgamberi s.a.s., dy njerëz, Njani ka shku në xhennet për një mizë, tjetri ka shku në xhehenem për një mizë. Thanë ja Rasul Allah, si ka shku në xhennet për një mizë, edhe si ka shku në xhehenem për një mizë. Tha janë konë dy udhëtarë kalimtarë, kanë kalu për një shkretinë, derisa kanë ardhë me një vend. Kur kanë arrit te ky veni, e kanë pa një idhull, edhe këto i kanë dalë, kanë thonë, nuk lejojmë me kalu derisa ta afroni një kurban për këtë idhull. Një pari prej atynve ka thonë, për Allah, unë e afroj kurban vetëm për Allah, s'afroj për kërkan. Ka thonë, afroj edhe një mizë, ka thonë, as një mizë, e kanë myt dhe ka shku në xhenet. I dyti prej atynve s'e ka zonë kurgjo. Ka thonë, çka po doni, s'kam çka me afru, ka thonë edhe një mizë, çka m'i ba mizë, merre mizën e thuj, në emën të qëkij idhuj, për këta, Po e mbys, e ka mbyt dhe ka shku në xhenet. Për një mizë në xhenet dhe për një mizë në xhehenem, për këtë arsye mos i zëmë. نمضي جنودا نجوب الوئاد نمضي أسودا لا نخشى الوغاد.